Për shëndetje, sot për lëndën e historisë të klasë së nëndë do të bëjmë veprimtari praktike dhe po ashtu do t'i zgjedhim dhe tyrat, dhe do t'i plëcojmë detyrat të cilat një pjesë të detyrave të cilat i kemi dhenë orët e kaluara dhe fokusi i kësoj teme do të jetë te përpjekjet e shqiptarëve për afirmim kombëtar në Jugosllavi. Pra, do t'i përfshim mësimet të cilat janë në liber nga faqe 156 dheri në faqe 167. Pra, një prej detyrave që është dhënë në orët e kaluara, kur ne kemi folur për vendosin e pushtetit Jugoslav pas luftës e dytë botrore, ka qenë të përshkruani dhe të bëni komend për pushtetin ushtarak Jugoslav në Kosovë për kasisht vendosin e ti, pa drejtësit që i bëshin popullësis vendës e Shqiptare në Kosovë dhe qëlimin e organizatës Komiteti Nacional Demokratik Shqiptar. Dhe për mund të jetë kësisaj. Pra, vendosja pushtetit Jugoslavë në Kosovë nuk u prit mirë nga shqiptarë të Kosovës, po ati përpjekje ushtarake dhe politike për, për të mos lejuar vendosjën e pushtetit Jugoslavë në Kosovë, dhe këtu e kemi qëllimin të faktit që këtu përpjekje dhe më thanë përfshin të gjithë territorinë e Kosovës, mirë po përshka këtë faktit që Jugoslavia ishte tashmë dhe më dhe në fuqishme qoftë ekonomikisht, qoftë sidomos ushtarakisht, përpjekjet e shqiptarve për ta kundërshtuar pushtetin Jugoslav që jenë të pas duke qenë se balavacuashin dy grupe dhe dy popujt të cilët ishin të pabarabartë se i përket forcës së tyre të veprimit politik apo të nxashme. Po ashtu, ndër padrejcit që ju bëm popullësis shqiptare, ishin se shqiptarët e Kosovës u privuan nga shumë të drejta, e drejta e lirisë e shprejë, e drejta e shkollimit në gjuhën amtare, po ashtu po pati diskriminim të, të gjitha sferave shoqërore. Pra, me këtë e kuptojmë që shqiptarët në fakt logaritëshin si qytetarët e dorës e dytë, ku dhe më thënë i gjithë fokusi ishte të shtypja dhe padrecit ndaj tyre. Njëkosisht të qëllimi i Komitetit Nacional Demokratik Shqiptar mund të konstatojmë se ky komitet pa kishtë të qëllim në ratë të parë qëllirimin e teritoreve Shqiptare dhe bashkimin e tyre me Shqiprin. Pra është fjala këtu për qëllirimin e të gjitha teritoreve Shqiptare të cilat gjendërshin në kuadrin e Federatës Jugoslave pra në Maltëzi, në Macedonimë, dhe në lugin e Preshevës, pashtu edhe Kosovën, dhe pashkimin e tyre me Shqiprin. Duke qenë se politika Jugoslave, dhe më thënë, kishte një qasje kunder Shqiptarve, atëherë ky, dhe më thënë, komitet u detyrua që aktivitetin e ti ta ushtrante në ilegalitet dhe në fshetsi. Dhe në momentin që u zbulua funksionimi i këti komiteti, aktiviteti, në fakt i ti shkoj gjithë mund duke rën për shkak se, dhe më thanë, ishte bërë rëthona të pa mjaftushme dhe shumë të këqia për funksionimin normal të ti. Po ashtu, dhe tyllë kur kemi folur për gjendje në Kosovës në vitet 1949-1981, e kini pasur të shkruani për gjendjen e Kosovës në vitin 1949 dhe gjendjen e Kosovës në vitin 1980. Pra, kini pasur të shkruani karakteristikat dhe veqërit që e kanë shëqruar këtë periull le temi mbi 30 vjeqare. Dhe ndryshimet të cilat ka ndodhur mund të jenë në, si që po isheni në vjenë. Pra, nëse e krasojmë gjendin e Kosovës në vitin 1949, ka qenë kësisoj. Pra, gjendin e ekonomike dhe politike është e rëndë për faktin se kishte e varë ekstreme, sidomos nga pasoja që tashme kishte e lënë lufta e dytë botrore, ku Kosova ishte këthyër, dhe than, një frëndë të luftimeve për ushtrinë Gjermane, Italiane, më pas edhe atë Jugoslave dhe kështu me radhë, po ashtu pas luftës Kosova nuk ishte kompetenca për vetë qeverisje, rolin kërësore këshin qeveritarët Jugoslav, cilët u dhehërshin të gjitha institucionet që ishin në Kosovë, po ashtu popullësia shqiptare vendese e përbaloj me rekuizimet për ka cishtë e të pricave të prodhimit bujësorë, Gjë që qaj edhe më tej në thelimin e varfris në Kosovë, pra marja e këtyre të pricave, dhe shkolla e analfabetizmit ishte të jetë e lartë. Kjo për faktin se si që kemi thënë edhe më herët, pra në Kosovë nuk ishte në këtë kohë shkolla, ku lejohit mësoj gjuar Shqipe, dhe në këtë formë, dhe më thënë, përveç se diskriminoj popullësia shqiptare, analfabetizmi në këtë kohë ishte shumë i madhë, mbi 80%. Dhe tash nëse e krasoj me zhvillimet që ka ndodhur në vitin, në, deri në vitin në fakt, 1981, janë këtu. Pra, pas protestave të vitit 1968, Kosova i kishte zgjeruar kompetencat e saj të vetë qeverisjes, pra kishte e më shumë kompetenca në qeverisje, po ashtu kushtetuta e vitit 1974 e kishte avancuar pozitën e Kosovës në kodrë të Jugoslavis, dhe kjo vlenë sidomos për aspektin ekonomi, ku tashme institucionet të cilat ishin në Kosovë kishin të drejtat më dhonë në vetë qeverisje, po ashtu edhe në aspektin politik, kurse për aspektin ushtarak, këto të drejta nuk u lejuan për krajinën autonome të Kosovës. Një kosisht, me kushtetutën e vitit 1974 u lejua dhe shkollimin gjuën Shqipe, u themeluan shkolla treja, Pashtu filloj edhe përmirësimi i gjendjes ekonomike, ku u bën përparimet më dha në infrastrukturë dhe në ndërtimin e fabrikave të cilat ndimua në përmirësimin e gjendjes ekonomike të Kosovës. Mirë po, me gjitha të nga vitin 1980, sidomos nga vitin 1981, pra pas protestave të vitin 1981, gjendja shqiptarve filloj sërish të përketsohej, ku ata konsideroheshin si kurse më heret qytetarë të rendit të dytë, apo të dorës të dytë. Kjo edhe për faktin, sepse tashme në politikën njëgoslave dhe atë të serbe, do më thënë, kishtë marë uh, hovë zhvillimi dhe pushtet krahu nacionalistë serbe. Dhe po ashtu si dhe tyrë, keni pasur në një prej mësimeve kur kemi folur për zhvillimin në Kosovë, që të shkruani komentet e juaja për ngjarjet si në Vjenë, pra për deklaratën kushtetuese të dy korrikut, Kushtetuta e Republikës së Kosovës të 7 shtatorit 1990 dhe referendumin e mbajtur nga 26 deri 30 shtator të vitit 1991. Pra këtu keni pasur ta bëni dalimin mes politikës shqiptare të Kosovës e qka ka synuar me këta hapa politikë dhe të një ku nku të bëni edhe reagimin i cili i ka për këto në gjarje pra reagimin e pushtetit sërbë. Dhe përgjigja mund të jetë si në vijem. Pra, me deklaratën kushtetuse të dy korikut, synohi avancimi i pozitës e shqiptarëve në Jugoslavi, duke qenë se me suprimimin e autonomisë shqiptarët gjendëshën në një pozitë shumë të pafavërshme, edhe me këta hapa politikë shqiptarët pra të përmirësën një pozitën e tyre, kurse si kunde reagim nga ona e pushtetit sër për deklaratën kushtetuse, ishte se organet gjyqësore dhe institucionet e tjera të Kosovës u suprimuan, pra ju i hëq e drejta për qeverisje, dhe kësisoj pushtetin dhe më thonë, realisht e mori plëtsisht Serbia. Po ashtu, sa i përket kushtetutës e Republikës së Kosovës të 7 shtatorit një më në pra me këtë kushtetutë synohej barazi e Kosovës me njësit e tjera federative, përka me Republikat, dhe si kunde reagim nga ona e pushtetit sërp, ishte përndjekja delegatve dhe aktivizve politikët Kosovës, dhe për këtë arsujen një pjesë të së cilve u detyruan të largohen jashtë Kosovës. Një kosisht me referendumin që e përmendën pra të vitit 1991, synoj kriimi një shtetit pavorur dhe sovran pra të Kosovës, dhe si kundë reagim nga ona e pushtetit sërb ishte se për po shteti sërbë mundua të apengoj zhvillimin e këti referendumi, po ashtu burgosi ke strajtoj pjesë dhe organizator të referendumit dhe në fakt nuk e njohu këtë referendum dhe rezultatin e ti. Dhe për fund, si detyr, keni të plëconi pro këtë asociacion që e sheni në ekranët e juaja, pra të plëtsoni pjesët që tashma i mungojnë këti asociacioni. Pra të ndëllidni kolonat që janë të plëtsuara me zgjidhjet e kolonave, mandej me zgjidjen përfundimtare. Pra të ndëllidni se qka ka ndodhu në vitin 1943, po ashtu, do thënë, formimin e një organizate e cila ishte antikomuniste dhe t'a gjeni zgjidhjen e kolonës së parë. Po ashtu t'a ndërlidhni se qka ka ndodur në vitin 1968-1981, e cila ndërlidhët edhe me të rinjtë dhe studentët, dhe t'a gjeni zgjidhjen e kolonës B, pra kolonës së dytë. Dhe t'a ndërlidhni sovranitetin, votimet dhe një nëngjari që është zhvilluar në vitin 1991-1981, dhe ta gjeni zgjidhjen e kolonës C. Dhe te kolona 2 ta ndëlini se qka ka më bërë delegatët në Kaçanek në vitin 1990 dhe në këtë form pra ta plëconi edhe zgjidhjen e kolonës D dhe pasi ti gjeni zgjidhjet për se cilën kolonë ta gjeni edhe zgjidhjen për fundimtare për gjithë asociacionin. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe shihemi orët e tjera. Ka që kishim për këtë orë mësimore. Miru pofshim.